Luizi e quan të lodhur, Iliri acerohet dhe e quan atë kështun. Nëse Ilir Shaqiri do t'ynte si banor i ri, Luizi do thoshte, do të shihni spektakël. Në një bisedë me banorët, Luizi tha se nëse do të bëj Big Brother 3 do të futen 2 banor, por do të jenë 1. Unë do të futem me Oltën ose ti me Ilirin. Aja kthe ngjyrën me të cilin Luizi nuk është dakord. Ç'pun kam unë me Ilirin? Iliri mbetet, nuk ecën, është për një lojë, por me Donaldin, jo me mua. Pra me se duket kjo gjë nuk i ka pëlqyer as pak fituesit të parë të Big Brother VIP ku ka shpërndar videon në Instagram dhe shkruan me ironi. Kush nga këto të dy i je, o Luiz?